Jemi rikthyer në studio po ndiqni Good Morning Albanians. Do të flasim pikërisht për sigurimin e detyrueshëm të objekteve. Me mua në studio është zoti Edvin Libahova. Zoti Libahova, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pas tërmetit doli dhe një herë në pa, në fakt duket se ne vetëm në raste fatkeqësisht kujtohemi për disa gjëra që duhet i bëjmë ndërkohë, sigurimi detyrueshëm i objekteve të banimit. Ka pasur një diskutim të hershëm, Banka Botërore përgatiti një projekt ligj, u harrua, tani u rikthye sërish. Qeveria thotë se po arton një ligj të cilin nuk e kemi parë, por ajo që thuhet në media është se do krijojë një agjenci që do mbledhë vetë këto siguracione. Si e shikoni këtë nismë? Atëherë është e vërtetë gjithmonë mas rasteve katastrofike, jo vetëm ne, por edhe shtetet tjera, do të thoja Turqia, Rumania, mbas tërmeteve të mëdha, kanë ripar gjithë kuadrin ligjor për sa i përket sigurimit nga tërmetet dhe kryesisht nga fatkeqësitë natyrore dhe kanë dalë me skemat e tyre, Turqia në vitin 2000 dhe Rumania në vitin 2008. Lidhur me këtë draft që ju diskutuat, themi të vërtetën, zyrtarisht ne nuk kemi gjë, kemi parë nga mediat, kemi dëgjuar, por nuk kemi bitavolin si treg, një variant të përgatitur nga autoritetin mbikëqyrës financiare apo nga qeveria për ta diskutuar dhe për dhënë mendimet tona. Në konceptin tim, në koncept të tregut dhe në ato çfarë eksperjenca ofron, unë do të thoja që një entitet i tillë, një ndërmarrje e tillë, një licitacion i tillë duhet ishte i bërë në kombinim me disë shtetit dhe privatit. Dhe për këtë eksperjenca më mirë është eksperjenca turke, e cila mbas tërmetit të 99-s ka krijuar një partneritet publik-privat me tregun e sigurimeve për të përballuar, për të menaxhuar, përballuar dhe për të, si thosh, zhdëmtuar pasojat e një rasti katastrofik. Ndërkohë Rumania ka një projekt të Bankës Botërore të vitit 2008 ku 12 shoqëri sigurimi dhe risigurimi kanë krijuar një entitet veçantë për të trajtuar dhe për të marrë me rastet e tërmeteve. Nëse kjo skemë ratohet prapë si shtetërore, po themi në parlament, qytetarë që duan ta risigurojnë te kompanitë private, pasi ndoshta fitimi është më i madh, apo sigurimi është më i madh, duhet të thënë në këtë raste, çfarë ndodh? Në përgjithësi, apo si ka pagesa? Po, në përgjithësi skemat janë të tilla që kanë një nivel skeme të detyruar, pra po themi me asaj që kemi dëgjuar që deri në 25.000 euro po themi është sigurimi detyrueshëm dhe mbi këtë limit sigurisht është sigurimi vullnetar. Çka do thotë është një kombinim, sepse një apartament, një banesë që kushton 100.000 apo 200.000 euro nuk është e mjaftueshëm për të siguruar deri në 25.000 euro. Pra ka një gjë detyruar minimale dhe detyrimisht do hysh në skemën vullnetare që është pranë shoqërive sigurimit. Pra në momentin që ne të kemi dy lloj sigurimesh, mund të kemi sigurisht dy mënyra të siguruar, po të tjenë në një entitet, pra duke qenë brenda tregut sigurimeve, i cili mund të trajtojë dhe ka eksperiencen për të qenë më afër qytetarëve dhe për të dhënë zgjidhjen më të mirë. Është i detyrueshëm në botë sigurimi i banesave apo është në vullnetin e vetë qytetarëve? Ka skema të ndryshme, sigurisht gjithmonë ka një skemë të detyrueshme në një nivel të caktuar, pastaj mbi këtë skemë është pjesa vullnetare. Ko për pare që në patë një takim, në Austri deri në 5.000 euro është detyruar pasë ka një skemë vullnetare të shkallëzuar si pas dëshirës edhe asaj madhësis që ti do dhe sigurosh. Disa qytetarë i kishin shtëpite siguruara, në fakt gjatë që u prishën nga tërmeti, si po shkon në këthimi i sigurimit të qytetarët nga kompanit? Rreth 80% e banesat dëmtuar që ishin siguruara, do më thënë, rezultojnë që të jenë siguruara nga një kredimarje në bankë, pra ka qenë një lloj sigurimi i detyruar nga kredimarja. Sigurisht, këtu ka pas një problem, sepse madhësia e sigurimit ka qenë deri në nivelin detyrimit kredis. Në rastet të rralla mund të ketë qenë më tepër, kështu që edhe përfitimi ka qenë deri në atë masë, që do të thotë jo i plot. Si pas evidencave më të fundit, cilat raportohen dhe pranë autoritetit mbikëqyrjes financiare, kemi mbi 1.000 raste deri tani të trajtuara dhe të paguar, që shkojnë rreth 4 milion euro nga tregu i sigurimit dhe janë në proces mbi 3500 raste, rreth 21 milion euro. Pra, një faturë totale që tregu i sigurimit do paguaj ndaj qytetarëve të siguruar shkon rreth 25 milion euro dhe në raste totale mbi 4500 raste. Sigurisht pjesa më e madhe është në proces sepse nuk është e lehtë, ka shumë procedura, por jam i sigurt dhe nuk ka asnjë gjë për të diskutuar, sepse tregu i sigurimet e përballon totalisht faturën. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Faleminderit dhe ju. E ndërkohë do të ndrojmë